Duam shumë e të kemi dritë. Shumë faleminderit, sa gjë bukur. Edhe lulet u vdes për buqetat me lule, po I dua shumë. Ke një baçë, nëse doni vendosim me tavolinë. Janë zot. Ishte më pakta që mund të bëja për ty, e mund të bënin për ty, aq më tepër që Irini e ka ndarë me publikun lidhjen e bukur e të fortë që ka me natyrën, me lulet. Po, me pemët më pëlqejnë shumë. Si do ta përshkruaje këtë vit që po lëm pas, Irini, si ka qenë për ty? Sidomos për ne artistët në veçanti, ka qenë shumë e vështirë. Imagjino tash të shkëputesh nga publiku, të shkëputesh nga skena, nga aktivitetet koncertale, si brenda vendit, jashtë vendit, për ne do me është një vrasje për ne artistët. Në këto ko pandemi edhe kur u mbyllëm, kishim zërin e Irinit që na zonte në lagje në gjithë zonën tonë se këmbonte zëri I Irinit. Po, interesantë, do me thënë, unë doja të shpërtheja dhe nuk rria do të pa kënduar. Edhe këndoja aty në verandën time dilja, bëja ecjen, se veranda është shumë e madhe, bëja ecjen dhe këndoja me këngë, të gjitha këngët, të ndryshme, polifonike, këngë të jugut, këngë veriu qas bëja. Dhe mi po ku shikoja që dilin në balkon kështu dhe më fali mos ju shqetësova, që na shqetësove më Irini? Pa ka qenë... Ne na mbushe shpirtin a bingo, ka një pjatë tradicionale që nuk mungon kur në shtëpinë tënde dhe që ndoshta ti jep më të mirën tënde? Jo, pjata, unë këto salatat me perimet, këto janë që unë nuk I ndaj as një dit nga tavolina. Me perimet të zjera, me perimet të furës, thjesht perimet të gjalla, që I kam të përditshme, nuk I heq nga tavolina. Por ti, Irini, ashtu si shumë kolegët të tua, 31 për dekada ke pasur punë. Punë. Po viti që shkoj, isha në shpi. Isha viti parë që isha në shpi dhe I më shoj që tha shqyqyr, zoti tha. Që të pam një herë në punë. Që të pash një në shtëpi. Është ky një peng karriere për artistët e mëdha si ty që janë larg familjes edhe në këto ditë të rëndësishme, e ke ndjerë ndonjë 31 dhjetor që thaj natis jam me njerëzit e zemrës? Shiko, duhet jem me vërtet jem realiste. Mua shpirti më mbushet, zemra, shpirti, më mbushet kur unë kënaq publikun e madhë, kur unë jam e pranishme aty të publiku, kjo nuk ka është lumëturia me madhe. Se shpia I me familja është mësuar me sakrificat e Irinit, edhe është mësuar larguar nga shpia, me ditë të tëra edhe me javë, larguar, janë mësuar ata. Irini, a mërzitë është do njërë t'i zëmër, kush të ka pare, të ndjeket, të do ka I shumë, thot, si mundet jetë kaq vitale? Ndoshta së brëndshmi mund të jesh shumë e mërzitur, ndoshta edhe mund të kesh qarë në një skutë të dhomësënde në shtëpi, por ne të shohim kaq vitale. A mërzitet ndonjëherë Irini dhe si e kalon ajo mërzitje? Po patjetër që Irini mërzitet, se Irini është njeri dhe aq më tepër që unë jam artiste, edhe artistët janë shumë sensibël, aq vital, aq adrenalin kemi ne, po dhe me njerë bjem në trishtim, do me thënë, në sekond. Dhe unë, e di si e kaloj unë? Vetëm duke kënduar. Ja marrë këngës, edhe këshu pasaj e kaloj dhe nga trishtimi pasaj filloj në këngët shpërthyse. Aler pasere flitet që artistët nuk marrin më të mirën në aspektin edhe të institucioneve apo edhe të atyre që drejtojnë institucionet kulturore. Ti e ke ndjerë vetëm të përkëdhelur? Unë I ka marrë të gjitha, do me thënë, nga publiku, nga kolegët, nga shteti, do me gjitha e ka marrë titujt e gjitha. Por, për shumë të ashti, jam e trishtuar, sepse unë një karierë të tërë në skenat e botës dhe në skenat shqiptare, një këngëtare që kam pas oferta, që ta lë skenën shqiptare, ta lë këngën shqiptare të shkoj diku tjetër të këndoj, por unë nuk e kam tradhtuar kur këngën shqiptare. Edhe, sepse unë e dashuroj, edhe unë u bërë artiste me këngën shqiptare. Edhe, nga shteti im, unë kam titullin e lartë, mjeshtri madhë që është artisti popullit, por nuk e kam të konvektuar në materiale. Po, edhe për këtë, do me thënë, nuk më vjen mirë, sepse gjithë artistët nuk janë njësoj. Ka artist që, sidomos Brezion, ne jemi artist, jemi filtruar, edhe kemi dalë në shumë komisione, shumë konkurse,
Edhe në ato vite, do me në kohën e Ka qenë si sot, që çdo kush me një mikrofon dhe këndon. Këndon edhe marrëzi. Po, sot bëhet artist kushdo, do me thëmë, vetëm e bën kompjuteri, kurse ne kemi dalë me komisionet të forta. Unë kam mbaruar liceon artistik, Akademinë e Arteve, dhe që të futesha në Ansamble e Shtetit, unë kalova në një komision shumë të fort, ku ishin Cezadeja, Tishdaia, Panajot Kanaci, Gjemalaci, do me thënë, gjithë ajka, kokat e artit shqiptar. Dhe, mirë po, të shti sot nuk e di. Por mendon që do duhet të kishte një filter për artistët e rinj? Po, duhet këtë filter. Të vjen ndonjëherë ta fikësh atë televizorin apo radion në makinë? Shpesh edhe revoltohemi dhe them, o Zot, ç'bëhet kështu? Pse e përçudnojnë kaq keq artin edhe kulturën shqiptare, këngën shqiptare që ne kemi brillante, sepse unë e kam të provuar në skenat e botës që ka qarë francezi, ka qarë suedezi. Çfarë i manit shumë nga polifonia jone jo vetëm? Kostumet, do me thënë, e prekni nga afër kostumit dhe shikoni, o Zot, e magnifik, thoshin francezët, që është kjo? Një mrekulli për lungji, kostumit tim të lungjit, për gjubletën e malësisë së madhe. Brezi i ri, ne të dy emocionuam shumë nga këta talente. Shumë. Brezi i ri është i lidhur shumë me disa këngë që ndoshta s'kan as tekst, me disa këngë që ndoshta son asgjë, kanë haruar traditat, kanë haruar folkun. Do duhet të kishin bërë më shumë? Kemi një faj të përbashkët në këtë drejtim? Pa tjetër faji është i të gjithve, do me thënë, faji është i ne artistëve, faji është i Ministrisë së Kulturës, faji është i prindërve, faji kryesor është i shkollave, sepse muzika popullore, folku, vallja, duhet futur në mësim që në klasë parë fillore. Po më thonë Ermal, a je në Terezisë, ajo që ke aty nuk është Irini Qiriaku. Si guxonit ma thoni këtë, dhe dyta më thonë që të kemi sjellë një Irini tjetër, do me thënë, a mundet dikush të ma sqaroj çfarë po bëni? Se më... Ç'është kjo? Ç'është kjo? Unë jam i bindur që kam Irinin. Alo? Në të vërtet Ermal, keqe, përshëndetje. Më falë. Ajo nuk është Irini Qiriaku, kemi të qartë, sepse gjithçka zemër është një mashtrim. Si është mashtrim? Nuk mora një pes që të bëj gjithçka. Nuk kupton, shtit, keqen. Unë kam si djalin tim edhe që është vërtet gjithë që artiste më kupton zemër, jam shumë e indinjuar. Jam rrugës për tek emisioni juaj, sepse zonja që është aty nuk jam unë shpirt. Irini Qiriakun unë e kam në studio, ju kush jeni? Zemra ime, unë jam Irini që ka kënduar të ritima maja moj, të bërina narë. Kush është kjo? Se vërtet, gjithë kjo që bëni ju shpirt, është e gabuar. Më falë po, kjo që po bëni ju është skandaloze, si vini më shkatroni emisionin, unë kam Irinin, e përqafova. Më kupton, nuk është Irini ajo, Irini jam unë që të klasë telefon. Dëgjo, nëse është kështu, a të bëj një pyetësor, më falë zonjë tani se jam shumë i ngatruar, nëse Irini nuk është Irini dhe jeti Irini, të lutem, më thuaj, në çfarë shtëpie ke jetuar e vogël? Në vërtet, unë kam jetuar në një shtëpi një katëshe, palati ishte një katës dhe 4 familje ishin. Për e mendon, gjithçka ndahet komuniteti, ndahet gjithë kultura folklorike, shqiptare e jona. Pra ke që jetuar në një shtëpi një katëshe dhe ka pasur? Po, një katëshe kam jetuar unë. 4 familje, kam jetuar unë, o jo ti. Po dhe unë kështu kam jetuar në shtëpi një katëshe. Më vjen keq, nuk mund të vjedhësh identitetin një artiste, të lutem. Më parë tani se ndihem shumë në siklet. Irini është tu më i shoqe. Për shembull, më thuaj, cilën këngëtare pasur idhull ti dhe mami jot? Baqezenën, të magjishmen. Të magjishmen Baqezena. E po mirë, atër më thuaj, është e vërtet që bashkëshorti juaj ka gjak artisti Irini? Në të vërtet të keqen po, bashkëshorti imi dashur, ka dhe motër, muzikante, instrumentiste, violoncelit, madje ka qenë violonceliste shumë e talentuar. Më kupton Ermal, jam të jetë indinjuar keqen, sepse... Po, kam kunatën ti me violonceliste. O Irini të lutem ta. Moj të lutem, ta nuk është të tonë kjo që bëhet. Më falë tani se ju betohem jam shumë... O Irini... O, sa po mi imiton me? Po t'imiton zonjë, nuk që se tukshme jam gjithë kjo artiste, në vënd të
Dise si vazhdojmë atë keqen se diçka si faj këtu, faj ka jo zonja që vjedh identitetin e artistëve. Dhe sa veta keni qenë para monizmit tek ansambli? Po e dite këtë, jeti Irini? Me kemi qenë rreth 90 veta, ke qenë edhe sidomos në Paris, në Francë, kemi dhënë diku tek më shumë se 27 koncerte, në ansamblin, një mrekulli zemër, kënaqësi. O që shkriva gësit? Një mrekulli. Irini, dhe kam shpirë, do më thuash, vërtet nuk je Irini? Po, si jam. Unë jam e tëra dhe e bëra. Nuk e di kush është. Lege në një portë, albumin I parë në 2003, ja ku si je. Dhe vit ty turp, më falë që po flasë këshu, që më shkatron programin. Këndoje ta verifikojmë, dhe unë pasaj do largojmë nga zonja këtu. Se burimi një mënje, dalnavune të të dhe, se burimi një mënje, dalnavune. Sa bukur e bën? Si unë e bën? Ua, original! Ka dise, kutan kuqe ka dise, se podën si kur më Originale! Originale, kush është? Të lutem, a mund të thuash publikisht të vërtetën e madhe që ti je Irini Qiriako, apo? Totalisht në 100% e vërtet zemër që më dhu në halët e moje njera. Jam unë Irini, artiste që gjithë dua, Irini, zemër. Në fakt... Vajza ime është ndinjuar, po në ndjen nga Gjermania tani, edhe është teje të ndinjuar. Në fakt, ti meriton duatrokiti e zemre se Elios nuk kam një artist, aktor të ri që të interpretoj mbi të gjitha një mashkull, të interpretoj në mënyrë kaq fantastike Irini Qiriako. Ua, më kushta ai. Elios në radio Top Albania Radio. Elios, aq bukur më ke imituar. nga kështu do të bënin këtë reng televiziv. E para sepse ti e ndër të radhat artiste që pranojnë sportivitet, imitimet edhe madje thua sa të talentuar janë këta të rinj, dhe e dyta sepse ai në fakt të imiton në mënyrë fantastike. Po, më imitoj perfekt. Perfekt fare. Elios, ti e një superstar I snobit, një superstar I radios në Top Albania Radio, të lutem, a mundet ta këndoni të dy një këngë, do jetë të merë, do me thë nuk e di se si, po nis njëri mbaron tjetri, dy Irini Qiriako, çfarë të këndojmë? Irini, këndojmë hodha një lule në therë? Po! Ta nisun dhe do vazhdosh ti, si e ke më përmbarë? Hodha një lule në ferë. Ja saman, moj luleve, ja saman, moj luleve. Wow. Është e pamundur, Elios. Dua ta takoj nga afër këtë djalin, moja Të premtoj një takim, Po, dua ta Elios. takoj këtë nga afër se ky është fantastik. Elios, të përshëndesim, të falenderojmë shumë, faleminderit për Të falemderit shpirt dhuratë shumë të bukur dhe po të uroj me zemër, me shpirt, je shumë I talentuar, por dua të takoj një live nga afër, Me zemër. shumë knajsi, Irini. Ti nuk e beson Irini, ai ka albumet e tua, di datat përmendsh. Nëse guxon ta pyesësh për ndonjë album, ai të thot tani për shembull vitin. Thuaj një album tëndin kod dhe ta thot Elio vitin. Tash ja asun vetë si bajmë të vitet. Se ka që ka maj shumë të bëbë albume. Dëgjoj, sa albume Elios ka Irini Qiriako? 6 albume. I pari ka dalë në 2003, vazhdojmë 2005 me Sorë Këmoj, 2006, 2007, të përbuar për këto rike, Kundu Beke, Zgorësike Sundjota. Të gjitha përbuara nga Edmond Xhulali. Wow. Kompozitori mitik Edmond Xhulali. Elios, të përshëndesim, faleminderit shumë për telefonat. Faleminderit shumë, Elio, më knaqe shpirtin. Faleminderit për këtë dhuratë të bukur. E doja pa tjetër zëmër, sepse më ka befasuar sportiviteti yt. Edhe Aurela Gaçe her pas here është përpjekur në koncertet e saj të imitoj, po Elios, unë jam... Elio është unikal. Është unikal. është I paritshëm, është I paritshëm. Çfarë do doje ti me shumë shpirt në atë lutjen e 31 dhjetorit që të gjithë sot teksa trokasim gotat, do doje për familjen tënde dhe për shqiptarët? Mund ta ndajmë si mesazh? Me gjithë shpirt për natën e vitit të ri, që nuk do jem në shtëpi, do kënaq të tjerët. Do doja që viti që vjen të vi, të largohet sa më shpejt kjo pandemi që na blokoi të gjithë dhe njerëzit të jenë të çlirohen, të marrin frymë, të bëjnë atë çka dëshirojnë, çfarë duan ata, të jenë të lumtur në familjet e tyre, të kenë shëndet, edhe dashuri dhe harmoni në familje. Kjo është kryesorja.
dhe t'ju realizojnë gjitha dëshirat dhe ëndrat që kanë. Bashkohem edhe unë Irini me gjithçka çfarë ti ndave në këtë mesazh shumë të rëndësishëm për shqiptarët edhe për Shqipërinë. Faleminderit që ishe në program. Të duam shumë. Faleminderit për ftesën edhe të ndjek gjithmonë.